Qa qa do? Se s'mbaj frenat. S'mbaj frenat. Po jam plak unë 80 vjeç, sa çajupi. Ej. Pa më mirë se një zotëri si puna Qa juaj ka kaq. të një mus që kam vajtur në PS. Po ke vajt? Në PS. PS-ja pra do të rrisë pensionet. Ku cila? Kjo? PS-ja. Jo, është parti e re kjo PS. A kjo PS-ja është E, parti. kur thonë bashkë në PS, e ke dëgjuar? Bashkë? Në PS, e, është një parti kështu legjendare, është PS e re kjo. Po re. O, ti e Ka gjithi. pëlqy. Berisha sot ka shkuar në SPAK. Berisha ka shkuar në SPAK sot 21 janarit. Po lëre, kësa herë ka vajtur. Sa herë që ka thirrë Ka SPAK? kaq vjet, aman se na hëngrën, po iko tani. Ti si e mendon këtë? Po hiq që do vazhdoj këtu. Novela. O të keqe gjyshi, e mori lumi këtu, po ikën. Spak. Ai vajti 30 vjet do për spake në për konferenca, dele, bëne. A do zbardh ndonjë 21 janari apo jo? Valla, gjuna mirë, le se më 30 miq që kam qenë atë ditë aty. Jo, nuk isha... 30 miq për Berishën? Bus, ha? Për Berisha. Jo, mo jo, për kombi. Po. Kom kishe kur ishe në veri, po ikën. Ti je nga Vlora. Në Arusha, në Ujku. Lartë. Mali Tartarit, e di Tartari po bje? Nuk e- Vlora ka marrë zhvillim. Po, zhvillim mirë, zhvillim kanë marrë, dhe vendi kanë marrë zhvillim. Ja. Ka marrë lumi Vlorën apo ka marrë det? Kush? Vlorën e ka marrë lumi apo det? Jo, jo, Vlora ka qenë, është e do të jetë patriote, me gjithë vlerat që ka, me unitet, me dashuri për atë beun, me vlerat pa para. Si po duken këto zhvillimet e fundit në Vlorë? Po mirë, mirë. Hajde. A ju bëjnë e çik puna e tuneli Llogaras apo? Po si s'bën olla, po çdo gjë bën olla. Kanë vjedhë, po kanë vjedhë gjitha vjedhin. Pse ankohen këta, Pse o? luftojnë, pse luftojnë, për, pse ata që do vinë? Ë? Pse luftojnë për të marrë një vend në shtet? Po s'putun gjak olla. Ndëshmëri kisha herë në atë kohë. Kishte ndershmëri apo frikë? Kush? Më frikë ligji dhe po dhe ndëshmëri kish po të. Po, ma dënuan babain tim një vit burg për 2200 lekë deficit. Kur u bëra unë ushtarak, më kërkonin dëshminë e penalitet babait, se e shënova në biografi, kam pat babain një vit në burg, më kërkuan dëshminë e penalitet. E mora, thosh, një vit burg, 2200 lekë deficit, pa kujdesin detyrë, jo vjedhje. Se vjedhje, sa po se miraj, ai që trite, ore. Ishte burrë me tope. Këta vjedhin miliona, s'put njeri. Ah, Sa vjet son, sa vjet po merret me atë klubin Partizani. Unë jam në një familje kam patur 400 dynym tokë bujqësore. Asnjë lek s'kan dhënë, atje në fshat ku ka qenë. Asnjë s'kan kompensuar gjë. Për vetën e tyre i mori ai Partizanin e çishin këto. Se ishe brenda fisit ty, në qendër të Tiranës. Jam bërë miliardier. Kujto, në A mendon a mendon se do zbardh ndonjëherë kjo 21 janari apo jo? Hajde, me mund të zbardhë, shikojmë. Po pati në një gjyqtar me tope, do ta bëj. Po pati në një servit, në një dështin, sa të shumë. Sipas teje duhet një vlonjat që ta bëj këtë punë. Po jo, më që vlonjati s'ka punë vlonjata, ajo, aty ka me guzim. Do të thoshë vlonjati ka gjoks. E kemi pas gropë, thoshim neve. Tani është mbushur me drejt. Si ka ngel kjo shprehje vlonjat e kanë gjoks? Gjoja që jemi na. E, po tani një mot, njësoj janë gjithë, po i kësë. Të keqe gjyshi. Ku ta shkoj gjyshin darke? Tek Shqeto, YouTube, Shqeto. YouTube, Shqeto fare. Shqeto e ke? Shqeto fare. Prit, po, prit më më. ha. Dhe gopin shqeto e nxjerr? Si? Gopin shqeto e nxjerr? Po na erdhi shtek. Jo, më jo. Po gopi as pse i thon gop? Kush është gopi? Gopi as të ngop as e ngop. Pse i thon gop? Se s'ngopesh ndonjëherë thonë? Asnjëherë kur pa jo ngopet ajo pusi. Hidhi ujë, sell dhe më therr. Ik tani vagabond. Rrugaç, nga jeti gjyshi. Nga jeti. Mos i fillon re, budalla. Jo, jo, po pse? Unë që kiqaj të putë. Më kam batë kushërinja aty. Jam nga vajza, nga vajza.